Flasim pak një herë për Greqinë. 1.4 ka Greqia, fëmijë. E prisje ndihet për grua. Ndihet mundi që të jetë në këto vlera 1.4 për grua, pra ka rënë edhe atje lindjet. Greqia ka një problem shumë serioz ditët e fundit. Ka hyrë në një, ta themi, një kalvar politik, ku mundohet të paraqesë vetëm anën pozitive dhe anën e bukur përpara, por duke u shkëputur realiteti. Ka dy elemente shumë kryesorë që kanë dëmtuar, ta themi, rënë e popullësisë. E para është largimin masiv i popullësisë, e kryesisht rinisë nga Greqia, dhe dyta është plakja e popullësisë, ulja e lindjeve dhe rritja e vdekjeve. Nga viti 2019, si pas aftësia zyrtare të Greqisë, kemi një diferencë shumë madhe, pra vdekjet janë më shumë më të lartë sa lindjet në Greqi, që arrin në shifra 32.000 banor. Pra, po largohet popullësia e re, thua, cila është shkaktari dhe pse, ku po shkojnë, për ku po orientohen greqët më shumë të? Pavarësisht se mund ta në Greqi e paguajnë ndryshe për shkak se është një vend bashkimi evropian, pra për një jetë më të mirë, por është një emigrim i brendshëm në bashkimin evropian. Dhe ajo që është shqetësuese, siç politikanë në Greqi paraqesin apo studimet e Mirfilla, është ka të bëjë me largimin e trurit, pra atë pjesë më të shëndetshme të shoqërisë që janë studentët, të diplomuarit atë niveli të tretë, dhe kryesisht mjekët apo profesionet tjerë të cilët janë shumë të dëshiruara për në Evropë, kryesisht vendet skandinave apo vendet tjera të bashkimit. Pra fëmijët e tyre po i lindin jashtë Greqisë. Pra ju po hasin me fenomenin e emigracionit, i cili ka ndryshuar dhe statistikat demografike sa i përket edhe numrit të fëmijëve, apo jo? Nuk e shikon edhe pjesa e zvoglimit të familjes? Edmond? Edhe kjo është pjesë e kësaj, por zvoglimi familjes në Greqi, si në çdo vend tjetër të Ballkanit, është ka kryesor kriza. Nga momenti që një familje ka probleme serioze ekonomike, normalisht që mundohet të mblidhet, të kumullohet, edhe pse kemi një periudhë të re, pra kohë të re që familja tashmë sa vende po bëhet, pra ta them institucioni familjes po zbehet, por në realitet nuk është vetëm zbehja e institucionit familjes, por është pamundësia ekonomike për të patur një jetë më të mbështetshme, sepse siç e thash, kriza ekonomike të pahë në Greqi ku unë jetoj prej 30 dekadash, ka bërë ndryshimin e madh. Deri në 2008 kur Greqia ishte në bumin e saj ekonomik dhe një zhvillim shumë të madh, pas lojës olimpike, ka filluar një rënje të madhe, ka filluar, ta themi, një lloj depresioni në shoqëri, ka filluar një pasiguri, ka filluar një, ta them, humbje shpresë për të ardhmen dhe kjo ka sjellë shumë, siç thash, emigracionin.